Bia më thonë se me shku të nana ke dash bur e ato veç aty ka nej të nana vet. E unë asë që kumë gucu me qelë gojen e me nanën me mana her me uqman dhe ta. Jam lindur jetime e jam rritur pa njerin prind. Që jetësime gjithë një ka mungu një dëshirë që kur nuk u realizua. Ju kam pas zidi gjithë qenjeve të gjalla, që kanë qenë së bashku me familje. E unë askam se kam pas nga të vetëm. Nënën që tash edhe u martova e lash. E lash vetëm, që shpirtin ma djek, sa e rësho e foli me ta. Por, para 25 viteve, u martova e që thoni fjalët e popullit, u fundosa në një familje që të rjepin për zgjalli e nuk gjen kur. Kam kriju tash me familje e familje të dështuar. Me plos sakrifica, sa i kisha fëmijët e vegjël, nuk është kanë keq. Po tash ata janë rrit në për fakultete, po në shpi e kam vjerën që aq i kallafet e gata që ka të shkon borin tem e shtin me fjallë këqia për mu. I ka gjash shika që veç njënës mjë tek më lidhen e fare në qiten. Vin dy prej jashtit e këtjerat si hiqen ka dy mujtë na marum të përnu. E s'po shijet sen tan ditën në pun e kur shkojmë shpi s'ki kutulesh prej musafirve. Veç në kam duhet mjë najtë. Ato kanë marru shpijat veta, po të na e bajnë pushimin. Fare dojnë me naqit, edhe zgudzojnë me folë se pre shpijet qesin. Toka babës thash ti s'ke këpru pre nanës tane e qatë nana ka të cilësh. Pre burit nuk e kam përkrajen se e shti nana vet me bijat. Kam bisedu me bur i kam thanë, jepja që ka ju takon e mos t'heki tan jetën se jetën ma kanë zi. E kanë edhe tjetëri më la, po aja sytë nuk javëshon e lejmë i marrë në shpi që në shprejës vjen. As nënën e vetë se marrin kur një drek mi adhan e motra që në shprejës vin të na kanë gjetë mirë e butë. S'po hiqen mu ka mërzi tjeta shumë. Shumë herë kam tentu mi dhanë fund jetës, se mu kanë zi tash edhe fmit po ishtin, sum ka met der kërkun. Si përkraje prej askujt, burit merë në përkambe dhe fmija. Kur shojnë të tjere të ashtu, po veprojshim me mu. Mi eduku s'ki, ku se plot shpija për para, ka net motrat e burit 6-7 muj. Ato t'jashtit me ka 3-4 fmi e njëra 4 vjet është kanë pa letra, nuk shkoshin të familja burit, po ka nejt e na e është dash me duru se s'kishe ku me shku. A unë 6 mujt e nana sun shkoj se zban mi dan bia këtu se është mare e në qaft mesin. Bia më thojmë se me shku të nana ke dash bur e ato veç aty ka nejt të nana vet. E unë asë që kumë gucu me qelë gojen e me nanën me mana her me uqman dhe ta. S'kisha ku se plot shpija e tash kanë fillu me shti burin e nanën me masha. Kjo i shumë e ranë, nuk kam njeri ku të shprejem e të qaj halët me dikan, se jam halë të madhë. E sa i përket burit tem, jam kra i gjazë për ta. Kam përnu veç më shumë se a jam kushtimtare shumë e madhe, po nuk përja dika fatit njeri jutë. Sa herë të vi prej i punës, s'ki ku hi në shpi në tane. Të nëna së më lenë më shku, pa i boj 6 muj, 2 herë jam dal azil. Buri ty në ku motat e nanën jena këthy, veç më dhanë jetës fund se sen së më kam jetë. Veç më ngu vjerën e bijat, nuk po i marrim ato hiset e muhek qafe, po fare po dojnë me na qit, jetën ma kanë prish. E ju qikat e reja, hapni syt e drejtoni jetën e juj, mos të heki
dorë nga fati i shëmtuar si unë.